Trajneri kombëtarët shqiptare Kristian Panucci ka treguar pse nuk mori ansia gollin për ndeshjen miqësore me Norvegjinë, që do të luhet më 26 mars në Elbasan, por nuk e përjashton mundësinë që ai mund të ngrumbullohet nëse do të ketë nevojë. Njëkohësisht, tekniku italian ka shpjeguar edhe kujt do t'i takojë shiriti kapitenit në të ardhmen. A golli a ottobre a 36 anni. Në shtator a golli mbush 36 vjeç në momentin që fillojnë eliminatorët zyrtare. Dhe ne për këtë do të mendojmë gjatë edhe për të parë, për sa i përket pozicionit të tij dhe për të zëvendësuesin në mëtejshëm, kjo dhe e kondicionuar shumë nga mosha. Kam folur me Agollin dhe i kam përcjell faktin që nëse do të kem nevojë, do ta kem në konsideratë. Është shumë e thjeshtë për të kuptuar se kush është trajneri në njëjtë lojtarët që janë në fushë, ai që ka më shumë prezencë me ekipin kombëtar. Sa u përket lojtarëve që kanë zgjedhur ekipe të tjera kombëtare, përfshi edhe Kosovën, numri 1 i stolit kuqezi përveç Batutës është treguar i ashpër me ata që refuzojnë, duke mos pasur më shans të luajnë për kombëtaren. Me këto që kam janë ndjem të shkëlqyer dhe futbollistë shkëlqyer, nëse mua më thon jo, nuk vin më kurrë. Nuk kam bëf di decidere loro, fanno decidere al papà, alla zia, alla nonna, all'amico del bar. Panucci po ndjek edhe disa futbollistë nga kampionati shqiptar, edhe jo më kot për Norvegjinë ka grumbulluar dy lojtarë të rinj, si dhe ka rikthyer një tjetër. Janë Abaza e Gavajza janë lojtarë që duelet 1-1 edhe kanë karakteristika të tyre shumë të mira dhe mua m'pëlqejnë edhe për mënyrën tonë se si ne luajmë dhe si performojmë në pushme. E sikundër po paraqiten shumë mirë, ishte drejt që të jepje një çmim, një stimul, por për këtë duhet parë dhe si do të paraqiten tashmë me ekipin kombëtar. Kombëtarja do të stërvitet për një javë në Durrës dhe të hënën e 26 marsit në orën 19 do të përballet me Norvegjinë në Elbasan Arena.